Nësajtë më shire së sate do të lirohemi për gjithmonë prej mëkatit e do të jemi të sigurt prej çdo turbulimi, duke pritur shpresën e lume, ardhin e shpëtimtarit ton Jezu Krishtit. Banorët të Malësisë së Gurbinit, ditën e kremtimit të festës së Shënprendës, pranë themeleve të shkollës së parashipe, kanë organizuar dhe një panajir me produkte bujqësore, blegtorale dhe artizanale, në të cilin janë zhvilluar dhe lojra popullore, këngë e vallë. Kjo zonë e vargmaleve të Skënderbeut me tradita luftarake, ka tradita të hereshme dhe mikpritjen. Paneri është organizuar nga World Vision me kontributet e saj në ndihmë të fëmijëve, ku aktivizuan të gjithë grup moshat. Problemin e rrugës që të shpije në themelit e kishës Shënprendës, aty ku dhe ndodhe mësojtoria para shqipe zonës, e zidi komuniteti biznesit zonës për të mundësuar dhe levizin e 10 besimtarve drejt festës e Shënprendës. Është vërtet një kënaqësi shumë e madhe që jemi sot në këtë fshat, në një ditë të shënuar. Është një ditë që festohet nga banorët e zonës prej 100 vjetësh tashmë. Festohet Shën e Premtja ose Shën Prenda. Po të kishin qenë investime të mirë fillta me objektiv përqendruar aty ku duhet tek agroturizmi, gjithçka mund të ishte shumë ndryshe. Dhe jo me kote bëra dhe një thirrje që një bashkëpunim të gjitha institucioneve i komunitetit në infrastrukturë, në kredi të përshkallëzuar dhe jo standarde si qepet për bizneset e mëdha, por domethënë të jetë në raport me përshkallëzimin sepse fuqia ekonomike e fermerit është në nivel të ulët. Pra për ta nxitur, për të sjellë eksperiencat e duhura paralel me sezonën që jemi ne, do të jetë një vend punësimi, do të jetë një vend turizmi, do të jetë një ku njeriu do ta ndjej, do të ketë zhvillim. Do të ketë punësim. Panajiri me produktet bujqësore, blegtorale dhe artizanale ka tërhequr vëmendjen e të pranishmëve, duke përfshirë dhe produkte tërësisht bio që zona Malësisë siguron për të ardhurat e familjeve të tyre. Fshati Gallat, ku zhvillu ceremonia festive Shënprendës me panajirin, është përzgjedhur edhe ndër 100 zona turistike të vendit tonë.